kësisoj dita mund të ketë qene njejt edhe para 11 viteve, por jo edhe zakonshmëria. Një shtëpi brenda kësaj lagjeje në Prizren u shëndrua në skenë krimi. Pikrisht këtu në rrugën Qazem Berisha në Prizren pas ditën e 4 shëshorit të 2013-ës u pati gjetë e vdekur viktima 19 vjeqare Ingrid Kullaj. E ndjera dyshohet të jetë therur me thikën nga vëllau i saj Senat Kullaj disa herë në pjesë të ndryshme të trupit. Shkaki kësaj tragedie si pas akt akuzës së prokurorisë themelore të Prizrenit thuhet të jetë puna që e ndjera shtetase e Shqipërisë e bënte si këngëtare e valltare në Mitrovicë e që Senat Kullaj ishte kundër. Ndaj bashk me të dyshuarin tjetër për ndim në bashk kryerje, Saad Halilaj, me të takuar me viktimën në Prizren, e kishte goditur me mjet të mpret në pjesë të ndryshme të trupit, plak këto nga të cilat e ndjera vdeq. Për këtë vrasje mizore, i dyshuari kryesor ranë duar të policisë 4 vite pas krimit në Britani të Madhe, e i dyti u zunë në vendin e njëjtë 11 vite pas, nga ku u ekstradua në Kosovë të premtën e 30 gushtit. Pas një kohë kanë arritë mbledhë informacione se ku gjendet njëri për të dyshuarve, saktësisht se ku gjendet në farë lokacioni edhe të gjitha këto informacione për mes zyrës për marrëdhënie me jashtë, kemi arritë që të kontaktojme policinë e Britanisë edhe është lokalizuar i dyshuari dhe është arrestuar nga policia Britanisë. Për kundër arrestimit në intervistim nuk e tha as një fjalë. Njëti në prezencë avokatit nuk ka dashur të flasë, është mbrojtë në heshtje. Ndërko, Senat Kullaj po e vua në Shqipëri dënimin prej 17 vitesh burgim si fajtor për vrasje.